Partia Demokratike Shqiptare në Preshe doli sot me një konferencë për shtyp para medjave. Në këtë konferencë për shtyp para medjave u paraqitën kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Ragmi Mustafa, nën kryetari i kësaj partie Ilir Sadriu, se dhe Shpat Aliu, këshilltar në kuvendin komunal nga rradhët e Partisë Demokratike Shqiptare. Ata gjatë kësaj konference për shtyp folën për zhvillimet e fundit në vend dhe rajon në theks të veçantë, u fol për pushtetin aktual ku adresuan akuza në drejtim të pushtetit lokal, ku than se ky pushtet nuk do të mbijetoj shumë, do të jetë afat shkurtër, sepse janë futur familiarizëm njerëz të interesit dhe ky pushtet është i dëmshëm për qytetarët. Në vazhdim mund të ndiqni konferencën e plot të Partisë Demokratike Shqiptare. Përshëndetje për gjithë. Falenderoj mediat lokale që kanë gjetë kohë mjaftueshme sot që ndjekin një konferencë për shtyp Partisë Demokratike Shqiptare. Fillimisht kujtoj se është më rëndësi etike që të përmendet rendjarje me rëndësi të këtyre ditëve në politikën regionale që ndodhë pikrisht dedikuar shqiptarve. E para është se dje më datë 27 prill, përfundimisht nga gjykata kulmarit në Francë, lirohet ish kryeministri i Republikës Kosovës Ramush Haradinaj, i cili ndërkohë mbahet për plot 4 muaj i izoluar dhe ndaluar në Francë. Nga data 4 janare këtej, a i ndollet dhe në akuzat cilat për mes Interpolit ndërkomtar, Serbia kishte ngritur dhe kjo është gjëja më e bukur që i ndodhë Republikës Kosovës, kur edhe gjyqi ndërkomtar, edhe gjyqi në Hagë, madje edhe gjyqi i Kulmarit, nxjerrin pastërtinë e plot figurës Ramush Haradinaj. Një ish komandant i ushtrisë lirimtare të Kosovës, që arsyeton aq më tepër, aq më shumë pavarësinë e Republikës Kosovës, për cilën akoma Serbia nuk është në gjendje të kuptoj se shteti i Kosovës ekziston, shteti i Kosovës funksionon, lufta ushtrisë lirimtare e Kosovës ishte pastër, dhe në këtë drejtim është një mesazh shumë i madh që i niset autoriteteve në Beograd që të ndalin një herë për gjithmonë shantazhimin, montimin dhe nisjen e akuzave të pa baza ndaj çlirimtarëve të Republikës Kosovës. Dhe ardhja e tij dje në Prishtinë padyshim se është një fitore e madhe e shqiptarëve në Republikën e Kosovës. Dhe përfundimisht duhet ndaloj një herë për gjithmonë Serbia shantazhimet dhe keq përdorimin e të qenurit saj në organizatën botërore Interpol. Ngjarja tjetër gjithashtu shumë e rëndësishme është që ndërkohë ndërthuret me shqiptarët është në Maqedoni me organizimin e seancës konstituive të Parlamentit Republikës Maqedonisë pas sa kohë mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, ndërkohë në momentin kur një shqiptar për herë të parë vjen në shprehje që të zgjidhet mbi bazën e plot të meritokracisë, zoti Talat Xhaferi, kryetari i Parlamentit të Republikës Maqedonisë, vërshon turma e vandalistëve të Maqedonas, Vëmëros dhe DPMNE-s, që këtë akt njerëzor të shëndrojnë në aktin më të paskrupullt që njerëzor, duke sulmuar deputetet si Shqiptar dhe Maqedonas në Parlamentin e Republikës Maqedonis, si kurse është bë një okupim i shtetit Maqedonas. Maqedonia ndërkohë është një shtet multietnik,
për sa kohë më përpara, dhe këtë drejtim mbi bazën e gjitha marrëveshjeve politike që kanë pasur LSDM dhe BDI, pa dyshim duke inkorporuar aty dhe për parti tjera politike më të vogla shqiptare, për ndërtimin e parlamentit dhe organeve ekzekutive të shtetit Maqedonas, ishtë një marrëveshje për kryetarin e parlamentit që tjetë shqiptar. Me gjitha te, një akt vandal i paskrupullt, një akt vandal absolutisht i pamatur dhe një dëshirë shumë e madhe e Maqedonasve për tregu, ndërko një urreqje të pam shefur ndaj shqiptarve autokton që janë dhe jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Ndërko urojmë që shqiptarët të tregojnë një maturi, që të tregojnë një gjakftoftësi, që të jenë indiferent dhe të mos provokohen mbase edhe ditëve tjera në vijim nga qoftë autoritete, qoftë qytetar, qoftë parti politike maqedonase që në shpirt kanë albanofobinë. Atëherë besoj që edhe subjektet politike më të mëdha që të bojnë shqiptarët, sidomos Bashkimi Demokratik për Integrim, në krye me kryetarin e saj Ali Ahmeti, do të dinë të menaxhojnë dhe këtë situatë të rëndë e cila ka kapluar mbrëm Maqedoninë me tentativa për të vazhduar me ngritjen e tendave para Parlamentit Maqedonas, po me gjitha te falenderojmë në masë konsiderushme dhe faktorin ndërkombëtar i cili është vazhdimisht në monitorimin e kësaj situate, i cili është vazhdimisht në anën e së drejtës, duke mbështetur dhe duke përshëndetur zgjedhjen e krye parlamentarit shqiptar zotit Talat Xhaferi. Dhe ngjarja tjetër politike që ndërkohë lidhet me shqiptarët është një pluhur i ngritur i panevojshëm nga autoritetet qendrore të Beogradit ndaj shqiptarëve, duke tregu akoma më tepër masën e madhe të albanofobisë. Reagimet e tyre ndaj lirimit të çlirimtarit dhe komandantit ish-kryeministit të Republikës Kosovës zotit Ramush Haradinaj nga gjyqi i Kulmarit në Francë, reagimet e tyre ndaj deklaratave të kryetarit Këshillit Kombëtar Shqiptarëve në Luginë të Preshevës nuk tregojnë gjë tjetër përveç se vije në shprehje akoma më shumë albanofobia, duke u përpjekur që shqiptarët të paraqesin si element destabilizues, që në fakt janë stabilizuesit më të mëdhej në Ballkanin Perëndimor, sepse shqiptarët asnjëherë nuk nënshtruan të tjerat, shqiptarët asnjëherë nuk vepruan në territoret e huaja, por shqiptarët historikisht kanë mbrojt vetëm strojet e tyre, kanë mbrojt vetëm pragun e shtëpisë. Në anën tjetër, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, deklaratat që lansoi janë plotësisht dhe konform së pari me referendumin e 12 marsit të vitit 1992, referendum që kanë votuar shqiptarët. Shqiptarët edhe atë në plotnim mbi 99% shqiptarëve i kanë thënë po këtij referendumi, që në kohën kur ishte mbase edhe diktatura më e pashembull në botë që udhiqen nga kasapi i Ballkanit Milošević. Më vonë janë dhe ngjarje tjera të luftës ushtrisë lirimtare për Preshevë, Bujanos dhe Medvej të vitit 2000-2001, që kishin misionin e bazuar mbi këto deklarata që nuk janë të parat dhe të fundit, por për këtë kohë është duke i shfryzuar dhe keq përdor autoriteti qendror i Beogradit, dhe aq më tepër janë të bazuara dhe konform me platformën politike shqiptarëve të Luginës Preshevës miratuar në kuvendin e këshilltarëve shqiptar më 14 janar të vitit 2006, kur këshilltarët e zgjedhur legjitim të popullit nga komuna Preshevë, Bujanos dhe Medvegj miratuan një platformë politike cila flet pa dyshim për orientimet politike të shqiptarëve të Luginës Preshevës. Dhe kjo është konfirmuar edhe më shumë
më 12 shtator të vitit 2015 me rastin e sjelljes vendimit për formimin e asociacionit të komunave me shumicë autoktone shqiptarësh në luginën e Preshevës dhe në këtë drejtim pa dyshim se kur hapen tema tabu, tema të cilat bëjnë fjalë për organizimet e shqiptarëve dhe të tjerëve në këtë region, u takon dhe shqiptarëve të thonë mendimin e lirë të plotë të tyre, mendimin dhe mesazhet e pararendësve tanë, e dëshmorëve të kombit të rënë në luftën ushtrisë qendrore Preshevë Buenos Medved dhe dëshmorëve të kombit të rënë në gjitha luftrat paraprake që kemi qenë gjithmonë viktimë e ushtrive të shkuara, të ardhura dhe këto prezente që janë në Serbi. Dhe në këtë drejtim, përderisa Serbia nuk vendisohet dhe një herë për gjithmonë nuk ngrit, ndërkohë akt akuza ndaj atyre që bën krime ndaj shqiptarëve të pafajshëm në kohën e luftës ushtrisë lindore në Kosovë dhe kohën e luftës në luginë Preshevës, madje edhe pasaj, për 2-3 vite ka më shumë se 11 shqiptar vetëm territorin e komunës Preshevë të vrarë në mënyrë më mizore të mundshme, ka të kidnapuar ku nuk dihet fati i tyre kur, të cilat informacione ka shumë lehtë të mbledh, grumbulloj dhe përpunoj qeveria Beogradit dhe të merret me genocidin, me këto krime lufte që ka bërë dhe kohës pas luftës ndaj shqiptarëve të pamrojtur, ndaj shqiptarëve të pafajshëm në luginën e Preshevës. Dhe këtë drejtim, aq më lehtë ka kryeministri serb që këto procesime të nisë, sepse edhe në deklaratat e tija ishin shumë të qarta se ata nuk i ngrisin ndaj nacionaliteteve të caktuara, por ndaj atyre që kanë bërë krime. Kriminalet i ka këtu në Serbi dhe ata duhet pa dyshim se të nëshkohen dhe të jepin përgjigje për gjitha ato që kanë bënde shqiptarët pafajshëm. Por se është shumë e sakt që po dominon akoma më tepër për sa vite albanofobia edhe të slavët serb edhe të maqedonasit, prandaj një shprej albanofobis është tani më potenciale se kur doherë më parë ndaj shqiptarve nga slavo maqedonasit. Po me gjitha te, mesajë është se shqiptarët duhet të qëndrojnë shumë dinjitos, shumë të dinjitetshëm dhe të qëndrojnë në tokat autoktone të tyre, pavarësisht frekventimeve të deklaratave që pa i dedikohen atyre si faktor destabilizues apo të ngjajshëm. Dhe gjitha këto montime që i bën shqiptarëve me një qëllim që Serbia të krijojë situatën e mosnjohjes Republikës Kosovës që ka për detyrim në ecjet e saj që është duke i bë për kyçin në Bashkimin Evropian, mbase në këtë rast përpiqet që viktimën të paraqes si element destabilizues. Viktimat janë viktima dhe ata pa dyshim se kërkojnë drejtsinë e tyre, si që janë shqiptarët në këto treva, në tokat e tyre autoktone, ndërsa viktimizuesit janë serbët, viktimizuesit po dalin tani më edhe maqedonasit në Maqedoninë dhe shqiptarve, por me gjitha te kujtojmë se faktorit nërkomtar si që ka qenë Syqel i bindur, aq më tepër po bindet se pavarësia Republikës Kosovës është akt i kryer, pavarësia Republikës Kosovës duhet fuqizohet. Duhet fuqizohen të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni për të qenë pjesë e drejtimit të institucioneve më të larta shtetërore, por duhet fuqizohen dhe shqiptarët në luginën e Preshevës, sepse edhe ata meritojnë të jetojnë si gjithë popujt e tjerë të civilizuar në tokat e tyre autoktone, siç është lugina e Preshevës. Faleminderit. Atëherë në këtë konferencë të drejtë për drejtë, të cilën po e japim për mediat lokale dhe rrjetet sociale, do të trajtojmë edhe zhvillimet në kuadër të subjektit politik, aktivitetet të cilat i kemë pasur gjatë kësaj periudhe kohore, ku pas zhvillimeve të brendshme në kuadër të subjektit politik me grupin e këshilltarëve të Partisë Demokratike Shqiptare, këto zhvillime që tashmë janë të njohura për opinionin, Partia Demokratike Shqiptare kishte marrë iniciativa
numërta në kuadër të kryesisë partisë, në kuadër të këshillit qendror, gjitha këto organet dalura nga kuvendi i 6 zgjedhor, ku kemi trajtuar këto zhvillime dhe këto veprime të grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike Shqiptare. Në kuadër tyre trajtimeve, kemë pasur mbledhjet numërta të kryesisë së partisë, të këshillit qendror partisë, të kryetarëve në ndegve, nga ku ka lindur iniciativa që të mbajmë takime dhe bashkëbisedime me nëndegët e Partisë Demokratike Shqiptare, gjithsej 25 nëndegë të cilat janë të shtrirë në teritorin e komunës së Preshevës. Këto takime pra filluan duke pas parasysh se kishim bënim me veprimet ndryshe nga këshilltarët të dalur nga zgjedhjet e fundit lokale në kuadër të listës zgjedhore të Partisë Demokratike Shqiptare. Takimet me nëndegët kanë filluar me datën 3 prill dhe kanë vazhduar deri me 21 prill, ku fillimisht janë mbajtur mbledhje me nëndegët nga ku gravitojnë këshilltarët të cilët vepronin dhe po veprojnë ndryshe nga Partia Demokratike Shqiptare, ku është bashkëbisedu me ta dhe kanë trajtuar, gjithsesht kanë shqyrtuar dhe diskutuar veprimet e këtyre këshilltarëve, ku gjithë nëndegët, kryesitë e nëndegëve, simpatizantët, elektori kanë shprehur indignat të thellë me veprimet e këshilltarëve të grupit të PDSH-s dhe si përfundim i këtyre mbledhjeve, gjitha këto nëndegë kanë proceduar në përputhje me normat statutare që të marrë të mirën masa kundrejt këtyre këshilltarëve. Duke pas parasysh se 10 këshilltarë të grupit 14 sa kishte dalur në zgjedhje Partia Demokratike Shqiptare filluan të veprojnë ndryshe pra nga subjekti politik, nëndegët nga ku kanë gravitu këto këshilltar një zëri kanë kërkuar nga kryesia e subjektit që të jepet masa e përjashtimit nga Partia Demokratike Shqiptare dhe pas përfundimit të këtij sesioni të parë jeni gjithë njohur që me datën 10 prill, Kryesia Partisë Demokratike Shqiptare ka dalur me një komunikat ku gjithë këta pra 10 këshilltarve ju ka shfaqur, ju ka dhënë masa e përjashtimit nga subjekti politik, duke marë parasysh se kanë vepruar pas një lloj komunikimi me organet e partisë si dhe me strukturat e saja udhëhecse, e krijuan pra një grup ndartë këshilltarve nga grupi përgjithshëm prej 14 këshilltarve, po veprojnë kokë më vete për interesat ngushta personale, familjare apo grupore, po prishin imazhin e partisë me veprimet e tyre të pamatura, kanë nëpërkëmb statutin e Partisë Demokratike Shqiptare si aktin më të lartë juridik, kanë injoruar gjitha organet e partisë, dalën nga zgjedhjet e fundit brenda PDSH-s, kanë hudhur poshtë çdo ofertë e cila është bërë edhe më herët, do thotë, gjatë mbajtjes së zgjedhjeve në kuadër të subjektit politik, po edhe pas përfundimit të zgjedhjeve në kuadër të subjektit politik, ofertat të cilat ju kanë ofruar, të gjitha pra i kanë hudhur poshtë, ku pas këtyre gjitha paraqitjeve publike, akoma thirrën në emën të PDSH-s, ndërsa veprojnë kundërshtim me vendimet e organeve të partisë. Në kuadër të sesionit takimeve me nëndegët, përveç zhvillimeve brendshme të partisë politike, janë shqyrtuar dhe diskutuar edhe zhvillimet në kuadër të pushtetit lokal, i krijuar që pas zgjedhjeve lokale të 24, të mbajtura me 24 prill të vitit 2016, ku elektorati Partisë Demokratike Shqiptare, simpatizantët, madje edhe elektorat që kanë votuar ndryshe, që kanë votuar në lista tjera zgjedhore, ku kanë qenë pjesëmarrës në për këto takime të rregullta, kanë shfaqur indignat dhe kanë shfaqur shqetësim lidhur me menaxhimin e institucioneve të pushtetit lokal, ku nga viti i kaluar deri më tani janë ndërprerë gjitha investimet në për vendbanime, gjithsesi në për bashkësitë lokale, janë ndërprerë gjitha programet e filluar dhe cilat kanë qenë planifikuara edhe gjatë vitit 2016, ndërsa për këtë vit akoma asnjë gjë nuk kanë filluar, janë ndërprerë subvencionet në bujësi, janë ndërprerë programet numërta që ishin në kuadër të programit socioekonomik, programit të zhvillimit të ndërmarrësisë gruas, programit dhe subvencioneve në kuadër të bizneseve të vogla, ekonomive familjare, e shumë segmentet të tjera,
Pra kjo është një shqetësim i madh i qytetarëve në tër vendbanimet e territorit të komunës së Preshevës. Pas përfundimit pra të këtij cikli, dikon me datë 21 prill, i kemi përmbyllur gjitha takimet me nëndegët dhe mesazhi i fundit i nëndegëve është që ta këshilltarët dorëzojnë mandatet e tyre Partisë Demokratike Shqiptare. Unë sot edhe njëherë po i bëj ftesë në kuadrë edhe të kësaj konference, që gjithë këta këshilltarë të reflektojnë në mos tjetër, mos për shkak të organeve subjektit, për hir të votuesve të cilët i kanë votuar në zgjedhjet e fundit lokale, ku numri i tyre është mbi 5600 votues që i kanë dhënë mbështetje Partisë Demokratike Shqiptare. Pavarësisht se këshilltarët kanë autonomin e veprimit tyre në kuadër të organeve të pushtetit lokal, në këtë rast në kuadër të kuvendit komunal, po me gjithat bartin përgjithsin nga se janë përfaqësues zgjedhur nga votat e elektoratit në listën zgjedhore të cilët kanë qenë. Ajo që është më shqetësuese, kjo platformë zgjedhore ju ka ofruar elektoratit Partisë Demokratike Shqiptare në listën zgjedhore, pra Partia Demokratike Shqiptare, të cilën bartës i listës ka qenë kryetari i tanishëm i subjektit Palli Mahershëm Ragmi Mustafa, ndërsa njëtës platformë pra i kanë dhënë besimin gjithë këta votues, prandaj do të reflektojnë kundrejt votuesve nga cilët kanë marur mandatin. Edhe njerë pra po e konstatojmë që nuk kemi të bëjmë me mendimin ndryshe nga se po shfaqen në kuadër të veprimit tyre në kuadër të kuvendit komunal, por kemi të bëjmë me veprime ndryshe dhe me veprime që janë kundërshtim me rregullat e subjekteve politike, në këtë rast me rregullat e Partisë Demokratike Shqiptare, me statutin dhe gjitha normat tjera. Të nderuara media, të nderuara qytetarë, dëgjoni që në cilësinë këshilltarit të kuvendit komunal Partisë Demokratike Shqiptare dhe në cilësinë antarit kryesit për 16 Partisë Demokratike Shqiptare të bëjë një analizë të një vjeçarit të qeverisjes aktuale. Si që dim, konstituimi i kuvendit komunal i ri është bërë me 27 majtë vitit kaluar. Qysh nga ajo ditë, deri me sot, asgjës kemi të bëjmë diçka në interes qytetarëve për pos me emrime dhe shkarkime. Është bërë një vit kjo udhëheqje e re, është marrën vetëm me shkarkime dhe emrime të individëve edhe të drejtorëve të caktuar. Dhe për këtë arsye, mendoj se kjo qeverisje, qysh në start ka dështu, dhe ka qenë mashtruse ndaj qytetarëve, ku erdhë me një ofertë mashtruse, duke ju premtuar qytetarëve se neve jemi shpëtimi dhe neve do ta shpëtojmë Preshevën, do t'i largojmë oligarkët, apo shihet se kryetaria komunës Preshevës në qysh javën e partë mandatit saj, duke filluar si kryetaria komunës, bëri falsifikimin e partë dokumente zyrtarë të komunës Preshevës. Bëri një falsifikim duke ju amundsuar një antarit familjes vetë të ajep një burs nga qytetarë, nga taksa pagus, nga të varfërit e Preshevës. Kjo është një rast shumë i rëndë, shumë eklatant, që çdo qytetar, çdo votues, në të ardhmen duhet parë se me të vërtet nuk na qeka shpëtimi, po na qeka instaluar një pushtet me disa individ të interesit personal. Kur, për shembull, drejtori i radio-televizionit Preshevës, si që dim të gjithë, nuk ka në rajon një model tillë ku drejtori i radio-televizionit Preshevës njëkohësisht është edhe këshilltari i kuvendit komunal Garavat e PVD-s. Kjo gjatë historisë Preshevës, gjatë informimit të Preshevës, prej se kur është themeluar radio-televizionit Preshevës, një model tillë kurska tjerë. Sot, për herë të parë, kemi një model tillë ku antari kryesisë dhe këshilltari i kuvendit komunal udhëheq me radio-televizionin Preshevës, bën presion mbi mediat, bën presion mbi informimin të lirë dhe të ndershëm të qytetarëve të komunës Preshevës. Edhe mbi këtë arsye, vetëm është duke u thelluar instalimi i një sistemit autokrat.
Ne edhe gjeqme dëshmitar me protestën e cila ndodhi para godinës Kuvendit Komunal Preshevës, ku një pjesë shumë e madhe e punëtorëve të kësaj ndërmarrje bënë një protestë në pakënaqësinë për mos të shkarku drejtori i asaj ndërmarrje. Ku, për fat keq, dolën disa këshilltarë të Kuvendit Komunal dhe propozuan për rënd dite të fusin si pikë të rënd ditës veçantë çështjen e asaj proteste që ishte para godinës. Dhe po ata këshilltarë që bënin propozim të tillë ishin njerëz të interesit caktuar dhe filluan të kundërshtojnë njerëz që protestonin. Protesta në shoqëri demokratike është cilësore, është shumë normale. Ndoshta pa protestë mund të vdesim, po me protestë nuk mund të vdesim. Dhe për këtë shkak po ju jap një analizë që ka ndodhur në kaluarën kur ka vdekur Partia Demokratike Shqiptare. Kur mandatin e kaluar, juve e dini shumë mirë se ka qenë rëndite, më duket, nëse nuk gaboj, para dy viteve, ku në Kuvend Komunal është marrë iniciativë Këshillin drejtues të shkollës Ibrahim Kelmendi, ishte një këshill i përkohshëm dhe Kuvendi Komunal jasaj kohë atëherë donte të vënte një këshill drejtues të përhershëm të rregullt, jo një këshill përkohshëm të cilin e pat emëruar ministri i arsimit asaj kohe. Dhe ç'bëm atje? Atëherë është bënë një protestë nga ana e kryetarit PVD-s, nga ana e PVD-s. Ku, në atë protestë cilën e thirri detyoresa asaj shkolle, u erdhën para godinës, u fut kryetari i PVD-s dhe drejtori i asaj shkolle bashkë me atë këshill të përkohshëm në Kuvendin Komunal, në mbledhjen e rregullt të Kuvendit Komunal. Dhe aso kohë duke u dhënë PDSH, as pak nuk e vëri në dyshim problematikën, shqetësimin e tyre, për i dëgjoj. Dhe mund të fund vendosi për procedu me pikën e rrjedhjes ditës, për të procedu një këshill të përhershëm. Dhe neve zbënëm zhurmë. Kurse dje e patë shumë qartë se veç po fillon një instalim i diktaturës. Tashë neve në Kuvendin Komunal të Preshevës, po arrim që do të shohim, është bërë një teme e veçantë, ku disa adoleshentë në parti, në politikë falni, po bëjnë fushatë me binjakzimin e komunave Preshevës dhe asaj në Turqi. Neve nuk kemi nevojë për binjakzime, neve kemi nevojë për punë, për cilën jonë të thirur të punojnë, gjithë kësaj një veçari, cilët është pushtet në PVD. Neve, kur ishë në pushtet, në vitin e kaluar, në planin investiv, që është përshmiratu në Kuvendin Komunal, në gjysmën e vitit kaluar, në gjysmën e parë vitit kaluar, është bërë hargjime apo punët cilët i në parapa në atë plan investiv. Tash, një vjet i plot për bëhet, asë një projekt nuk është të u bë në interes qytetarëve. Asë një projekt nuk është duke u bërë në interes të tive njerëzve. Po vetëm kemi të bëjmë me interes shumë ngushtë, shumë të afërt. Sot neve jemi dëshmitarë, ku çdo sicili në Kuvendin Komunal, nga shumica e ri e krijuar, nga 22 partnerët të koalicionit, kanë zgjedh, apo çdo ditë po zgjedhin familjarët e tyre duke me u dhënë me pushtetin lokal. Kemi ku këshilltarët po zgjedhin burrat e tyre në këshill komunal, kemi këshilltarë ku zgjedh vllahun e vet në plane, komisionin për plane në urbanizëm, dhe kështu mendoj që me të vërtetë jemi para një interesit ku çdo ditë duhemi ta luftojmë.
dhe neve nuk kemi që të thëmë tjetër përpos që dhe kryetarja e komunës Preshevës, me të vërtet për mu ka tjenë një rast që sharak, ku në komunë Preshevës vjen një investitor mashtrus me emrin e quajtur Vladimir Cuka. Një mashtrus ordiner. Vjen në zyrën e kryetarit komunës. Vjen mashtron kryetarit e komunës Preshevës. Neve për mashtrus ordiner, si qifti i Vladimir Cukës, neve nuk na duam Preshevë. Zyria, kryetarja komunës, është për ti përfaqësu qytetarët në mënyrë të denjtë. Jo për të pru mashtruse dhe për dalë para kamerave, zbashkë me mashtrues ti mashtroj qytetarët. Kjo formë nuk tolerohet. PDSH do të reagojë shumë më shpejt. Nuk do të tolerojmë që mastrapas dhe mashtrues ordiner, qofshin ata dhe nga Shqipëria dhe nga Kosova, të vinë Preshevën të mashtrojnë. Se neve nuk jemi këtu për të mashtruar. Keni thënë, keni premtuar, fabrikët, urdhënoni fabrikët. E keni shumicën, urdhënoni, punësoni njerëz. Po mos punësoni individ, familjar tuaj. Dhe për këtë arsye, mendoj që këtë ka vetë për protestë. Ka vetë për protestë, ka vetë për shqetësim. Do shohmi se si do shkojnë gjërat e ardhme, po unë besoj që me këtë qeverisje aktuale nuk ka post tjetër si do të përfundoj, vetëm do të përfundoj me skandale të një pasnjëshme. Me punë të një pasnjëshme. Po shihet tash ishte një koalicion mes APLN-s dhe PVD-s, dhe tash dje pamishmi dëshmitar ku dje kryetaria komunës akuzon kryetarin e APN-s për punë që i kanë bërë bashku duke qeverisur. Për faktura të cilët kanë qeverisë bashku. Ku zanës kryetari komunës dhe kryetari komunës kanë fletë për hotelet luksoze, ku kanë hongër dhe kanë pini për vende luksoze. Ta që kemi rasti më të mirë. Të shohim se kjo qeverisë e një veçare qëfar ka qërë. Po hiq më mirë nuk është dhe kjo qeverisë që është instaluar tash. Kemi disa të njerë të me të vërtet që të dashëruam dhe vetën. E kemi kryetarin e kuvendit, kuaj kur të urdhët seancë, para vetën nuk shëf shithar, nuk shëf kamera, a i vetën e shëf vetën se si erdha në kryet kuvendit. Ka që për të me thonë? Kryetarët, protestues, ati i vduken se për ashkurtojnë jetën për të qenërit kryetarë kuvendit. Po, dhe ashkurtojnë. Pa tjetër se po. Për shkak se ki zgjedhë formën e qeverisjes me njerës të interesit. Dhe për këtë formë, do të protestojmë, do të athejmë të vërtetën, dhe nuk do të rrimë duar krysh për balësën qeverisje të interesit të njerëzve që nuk zgjedhim jetën dhe forma për të bërë atë që duan të bëjnë. Faleminderit. Mustafa, se shënë zhvillimit e fundit e kuvendit komunal komunës së Preshevës, ku dhe se qeverisja e re akon në të zgjedhë të razënës që e talë në komunës së Preshevës, ku dhe është të zgjedhë të avërgane tjera drejtoratëve të administratës komunale. Komuna Preshevës në përbavër në ndryshime, në përkës asë një vetë nuk kompjetojnë në koalicionë. Po kujtoj se nuk do shumë mend shihet ky pushtet vendor në komunën e Preshevës, sepse ata janë aq të verbruar sa që shohin vetëm para hundës tyre, sa që shohin vetëm në një rrethin dhe një interval distance para veti, jo më tepër. Në këtë fushë po kalojnë sa kohë prej seancës kur është ndërtu pushteti i ri, nuk është zgjedh zëvendës kryetari komunës. Një pikë e rinditës që edhe me një paturpsi më të vogël të mund shmedalin dhe do të vazhdoj ajo pikë e rinditës, ku kamarë mbot të filloj një seancë ku vendit dhe ajo të prolongohet në pakufi. Kjo është të merë mëj malë, kjo të regon pa aftësin e kryetarit ku vendit, pa aftësin e kryetarit komunës, pa aftësin e grupeve të këshiltarve që ndërtojnë një koalicion, që unë kam quajtur me plot drejt një koalicion i copëzuar, i përbërë prej 22 partnerve të koalicionit. Dhe kjo nuk ka dyshim se ndodhe dhe është e vërtet, sepse 22 partner të koalicionit
nuk mund merren vesh kur për një pikë renditës, për një efekt, për një proces që ta procesojnë si duhet kuvend. Ndërkohë është edhe më skandaloze pjesa tjetër kur drejtori në radiotelevizionit Preshjeva që pak, para pak muajsh e ka nëmru kjo kuvend, kjo kuvend i shpëtimit, kuvend i fundosjes, kuvend i fundosjes përfundimisht, dhe emron dhe verifikon mandatin e këshilltarit drejtori që kishte zgjedhur në kuvendin komunal, dhe fare nuk i shkon dërmend se momenti që drejtori pranon të jetë këshilltar dhe verifikohet mandati, aty i pushon mandati drejtorit. Ose e kundërta, është definuar me ligj, me rregulloret punës kuvendit, me statut, është edhe shqip. Dhe atë nuk e kanë zbatuar në të njëjtin mikrosekond kohës. Konstatohet ndërpreja mandati drejtorit dhe jipet propozimi aty për aty i zgjedhës drejtorit sepse institucioni nuk guxon të qëndrojë asnjë ditë pa drejtor. Televizioni Preshevës është në apartheid. Ne jemi gjithë vetëdijshëm se ka një status pa definuar akoma në të procesuar në përgjigje. Po ai kuvend i shpëtimit, ai kuvend i fundosjes e ka emëruar këtë drejtor. Dhe tani më kujtoj se në këtë fushë akoma më tepër edhe ky pushtet lokal as që është interesuar për qytetarin, sepse janë të fokusuar dhe të lidhur në vetvete, dashuruar fundi krye në vetvete për të funksionuar dhe sa më shumë familjar të vendosin në organet ekzekutive udhëheqëse të pushtetit. Dhe ku ka ndodhur të jetë burrë grua, grua burrë, babë birr, bije babë, të gjithë në pushtet, njëri në kuvend, tjetri në ekzekutiv, të jetë një pedaj, të jenë edhe miku i vllaut i distancuar në një vendbanim tjetër. Janë këshilltarë që vinë nga grupi jonë fatkeqësisht, që kanë vu para veti makrointeresin personal dhe familjar, duke josh apetite familjare farefisnore, duke mos menduar për elektorin e gjërë, dhe në këtë drejtim zhvillimet që janë në komunën e Preshevës nuk japin shpresa këtyre qytetarëve. Këto zhvillime janë shumë të vobekta, këto zhvillime mbase janë shumë të zbeta, këto zhvillime janë edhe të errta, sepse po mbyllin një herë për gjithmonë perspektivën e qytetarëve në komunën tonë. Unë kujtoj se përfundimisht është shumë lehtë të menaxhohen situatat, është shumë lehtë të merren mostrat e veprimeve dhe funksionimit pushteteve më hershme, është shumë mirë të merren mostrat e funksionimit pushteteve në region, në komunat të tjera, sepse leksionet më të mira në jetë merr nga përvojat e të tjerëve. Këta as nuk dinë me marë përvojat e të tjerëve, është merri më i madhë, por as që janë në gjendje që imaginojnë, mendojnë ose dalin me programet e tyre zhvillimore. Dhe këtë drejtim, me ndërprerjen e projektit socioekonomik, i kanë bllokuar përfundimisht të rinjve, absolutisht gjithë të rinjve, si në ekonominë private, në bizneset e vogla dhe të mesme që të angazhohen. Ata që janë të profileve të juridikut, të ekonomikut, të inxhinierëve. Dhe në këtë drejtim janë edhe në fushën arsimit, edhe në fushën e shëndetësisë. Një projekt socioekonomik i cili ndodhet në komunën e Preshevës si projekt dhe si program, cili mundet kryetaria e komunës, mundet këshilli komunal, por nuk ka një përbërje të këshillit komunal të mirëfill, cilit prej anëtarëve këshillit komunal mund t'ia besosh një punë të kryej. Ju lutem, nuk është pushteti vendor për plotësimin e apetiteve familjare dhe farefisnore, por është për të funksionuar. Këshilli komunal është një mini qeveri e një komune e cila duhet të ketë në nivel ekspertë të shantarët e saj. Dhe aty asnjë nga antarët nuk mund të zgjedhësh dhe klasifikosh nga koncepti i ekspertit fushës për ndihmu procesin në zhvillimin e komunës Preshevë. Këtë drejtim, kuvendi komunal me këtë përbërje, 22 partnerësh koalicioni, 22 interese pa fundme, interese pa ngopshme, pa dyshim se komuna Preshevës është prirur që në këtë drejtim të mbetet mbrapa, si që mbeti një vit edhe vitin e kaluar, edhe tani po vazhdon me të njëjtin avaz. Po hym në muaj i maj, muaj i kur duhet të jetë më intensifikuar fusha investimeve, nuk ke as një makinë ekskavatori. Nuk ke asnjë makinë, asnjë ndërmarrje, qoftë vendore, qoftë rrethit, që është e angazhuar me punë në fushën e investimeve. Dhe ky është merri më i madh, kur do të mbarojnë prokurimet publike që dinë zgjasin
prej 2 muaj e gjysëm deri në 3, e nëse ka ankesa mund shkojnë edhe 4 muaj. Ne po hymë në muaj e shtator dhe sa të përmbyllen prokurimit publike. Po projekte që do të zgjasin realizimi i tyre jo më pak se 3, 4 deri në 6 muaj se cili projekt, atëherë për këtë vit nuk kemi prap investime. Apo do të ndodhë, si kur vitin e kaluar, që në muajin dhjetor, kryetari komunës shpërndan bugjetin diku mbi 60 milion duke shpërndar institucioneve për të harxhu dhe për të mos u turpru në fillimin e janarit të vitit 2017 se mbeti bugjet i transferuar nga viti kaluar mbi 60 milion dhe këtë do të bëjnë edhe ky pushtet. Mbase këti pushtetit do t'i mbesin me një siguri të madhe më shumë se 100 milion. Në fund të muaj dhjetor dhe nuk do di se çfarë bëj me këto para dhe këtë drejtim gjitha ato trumbetime, gjitha ato premtime, gjitha ato thënje se do të jenë shpëtimi, po dalin fundosja definitive e komunës Preshev, por Partia Demokratike Shqiptare do të jemi syqel, do të monitorojmë situatën dhe do të reagojmë në mënyrë të koshme para gjitha situatave të krijuara në komunën e Preshevës, në institucionet të pushtetit vendor dhe me këto reagime tona padyshim se do të tërheqim vëmendjen e elektorit, do të tërheqim vëmendjen edhe këtyre këshilltarëve që janë në kuvend që të mos i binden këtij formacioni, ashtu si është ndërtu, si është thurur ky koalicion 22 këshilltarësh, bëjmë apel që të shthurret, që të nisin fillimisht këshilltarët e vetëdijshëm, që të rikthehen në bazën e tyre. Këshilltarët e vetëdijshëm që dorëzojnë mandatet e tyre, t'u japin këshilltarëve të tjerë që janë në pritje dhe që janë të gatshëm për me funksionu, për me punu dhe për me zhvillu komunën e Preshevës. Dhe këtë drejtim, kjo shturje e këti koalicioni mund ndodhë spontane, mund ndodhë pa dyshim me vedisimin e këshilltarëve, sepse momentin që nuk shihet asnjë produkt, asnjë prodhim, nuk shihet asnjë zhvillim, atëherë nuk kanë çka qëndrojnë në kuvendin komunal dhe ti pamundsojnë këtyre keqbërësve që të keqpërdorin pozicionin e tyre të qenurit këshilltar, duke keqpërdor dhe duke e shfryzuar të drejtën ligjore që i jep ligji mandatin këshilltarit. Por kjo pa dyshim se i shkon në për shtati gjithë atyre që nuk u aduan të mirën Preshevës. Kundër vendimit tuaj që të mos merrni pjesë kuvendit komunal, sa do të zgjasë ky vendim apo do të ktheheni kuvendit komunal të Shqipërisë? Duke i pa gjitha këto situata dhe duke e pas sjelljen e këshilltarëve në kuvendin komunal, para se gjithash kryetarës komunës, ndërkohë kryetarit kuvendit komunal që akoma politikisht janë të papjekur, funde kryje të papjekur dhe në momentin që papjekuria atyre vije në shprejhje për të dheq institucione, pa dyshim se paraqiten edhe probleme shumë serioze, më 10 prill, Kryesia Përgjithshme e Partisë Demokratike Shqiptare ka sjell masën e moratoriumit në punën e kuvendit komunal, sepse jemi 4 këshilltarë bindës Partisë Demokratike Shqiptare që jemi në kuvend komunal, ndërsa të tjerët kanë qenë, 10 të tjerë, një iku në Alternativën për Ndryshime dhe 9 akoma janë në etër të papërcaktuar ose për të patkaluar në një nivel tjetër energjetik, po me gjitha te nuk kuptushëm se janë këshilltarë Partisë për Veprim Demokratik. Ne do të shqyrtojmë në të ardhmen dhe para seancës radhës kuvendit komunal, Kryesia Përgjithshme e Partisë do të mlidhet dhe do të sjellë vendimin e ndërprerjes për koshmet moratoriumit, zgjatjen e moratoriumit apo shfuqizimin e tij. Është në vendimin e Kryesisë Përgjithshme të Partisë Demokratike Shqiptare. Më intereson një opinion nga ju se përket emërimit kuadrove në organet e pushtetit lokal, por edhe në institucionet për që të melus kuvendit dhe një nën pyetje tjetër, me që keni qenë kryetar komuni, kryetar kuvendit, qëfar është vlerësimi juaj se përket gjuhës komunikimit në kuvend, një gjuhë që nuk e kemi pasur më herët? Por derisa ekzistojnë egot e mëdha të fokusuara në vetvete, dëshirat shumë të mëdha të përfitimeve në pushtetin vendor, për derisa këto janë të izoluara në trurin e secilit prej 22 këshilltarëve të kuvendit komunal, me theks veçantë këshilltarëve që vijnë dhe që me meritat e Partisë Demokratike Shqiptare janë ato ulse, pa dyshim se ngriten dhe ndërtohen edhe këto
konflikte dhe gjuhës në Kuvendin Komunal Komunës Preshev. Ndërko kemi dhe një subjekt të ri politik i cili vije sikur me një orientim pro-perëndimor, alternativa për ndryshim, por sjelljet dhe fjalori i tyre, sidomos i lideri i tyre, nuk i përket perëndimit. Nuk i përket një kulturë të sjelljes perëndimore apo të kësaj sjellje mbi kodin etik të mirësjelljes funksionerit në Kuvendin Komunal, qysh edhe kohën kur ka qenë kryetar komune, por edhe tani si kryetari i grupit këshilltarëve të alternativës. Dhe në këtë drejtim, akoma më shumë, nxit një retorik shumë të vrasht në këtë rast edhe në Kuvendin Komunal, që në këtë shoqërohet edhe kryetarja komunës, bie në këtë grack, dhe në këtë drejtim akoma nuk është e vedishme se është kryetar komune dhe nuk është një personalitet rruge, një personalitet kafeneja, apo se një personalitet që ku do të takohesh dhe këmben fjalor të vrasht në bashkëbisedim, ato janë jashta një sensi, jashta kodit etik mirësjelljes funksionerve, dhe këtë drejtim uroj që kjo të përmirësohet, sepse dialoget të pafundme dhe dialoget cilat sjellin një konfuzitet në punën e institucionit më të lartë, Komunës Preshev, Kuvendi Komunal, paraqet një shqetësim për qytetarin, paraqet një demoralizim për qytetarin, paraqet një situatë që ata të vënë gishtin në kokë dhe të mendojnë për zgjedhjet e radhës do të jenë pjesë e zgjedhjeve apo nuk do të jenë, por megjithatë Partia Demokratike Shqiptare do të tregoj kulturën më të lartë të mirësjelljes, do të zbatoj kodin më të lartë të etikës dhe të sjelljes si ndaj autoriteteve, por edhe qytetarëve të Kuvendit Komunal, duke respektuar në maksimum privatësinë e secilit prej tyre, sepse është normë para së gjithash mbi e bazuar mbi kodin etik të mirësjelljes. Sepse përderisa nuk e kupton se duke qenë në funksion politik, mund të jesh i kapluar nga presione nga më të ndryshmet, presionet nga më të paqena, por është kod i mirësjelljes dhe vlerë vërtet shumë i lartë i një politikani që të përballoj dhe këto. Në këtë drejtim, unë kujtoj se ka një numër të konsiderueshëm të autoriteteve politike, por edhe udhëhecin pushtetin vendor, si që është edhe me kryetarin e komunës, nuk janë gjendje që të kuptojnë këtë situatë dhe të përballojnë pa dyshim presioneve nga më të ndryshmet që vijnë në Kuvendin Komunal. Prandaj, duke qenë se Kuvendi Komunal është një institucion ku shpërndan kulturë, ku shpërndan vendime, ku shpërndan ndërko një atmosferë zhvillimore para se gjithash, dhe në munges të atmosferave zhvillimore, pa dyshim se janë prezente edhe këto konflikte dhe kjo ju vulgare që përdoret në Kuvendin Komunal. Po me gjitha te, kusiderojmë se qytetarët në zgjedhjet e radhës uroj të jenë parakoshme, sepse shumë e gjatë tu jepet mundësia të këtyre keq trajtimeve, keq përdorimeve, matrapazllëqeve dhe familiarizmave, nepotizmave të majorizuar të ndodhin dhe të zhvillohen në Komunën e Preshevës, sepse kjo politik duhet të ndryshoj përfundimisht. Nuk është një situatë e mirë, jo vetëm në Partinë Demokratike Shqiptare me ndarjen e këtij grupi, por nuk është situatë e mirë as më e mirë fare as në PVD, as në APN, por megjithatë ato janë padukshme sepse janë në shpresën e përditshme se do të përfitojnë duke qenë në pushtetin lokal. Dhe në momentin që do të distancohen vetëm disa orë nga pushteti vendor, do të shihen edhe çarjet dhe shpërbërjet edhe subjekt edhe të grupeve tjera të qytetarëve. Por megjithatë, zgjedhjet e radhës të parakoshme do të ishin shpëtimi i vërtet i Komunës Preshev, dhe aty me padyshim se gjithë qytetarët për gjithë këto
manipulimet që kanë ndodhur në këtë mandat janë vetëdisu. Janë vetëdisu dhe ata që nuk votuan Partinë Demokratike Shqiptare që ishin pjesë e elektorit të Partisë Demokratike Shqiptare në 24 prillin e vitit 2016, sepse kemi një numër konsiderueshëm të këtyre antarësisë dhe simpatizuesve tanë që tani kanë shpreh gatishmëri të jenë pjesë e panlëvizshme, përfundimisht shumë dinjitoze e Partisë Demokratike Shqiptare. Ka shumë prej tyre që dhe prej subjekteve tjera politike i shoqërohen Partisë Demokratike Shqiptare. Dhe këtë drejtim, këta këshilltarë që janë 10, një i shkuar në APN dhe 9 të tjerë që janë akoma në etër, kujtoj se nuk do të jenë të mbështetshëm, nuk do të jenë të votuar dhe ata me një siguri të madhe se nuk do të mund gjejnë veten askund. Prandaj i përulen, i përkulen dhe i nënshtrohen Partisë për Veprim Demokratik për të jetuar spaku edhe 3 vitet, sepse janë shumë vendishëm se tutje nuk mund të shkojnë. Prandaj në këtë pozicion që është Partia për Veprim Demokratik, dita ditës do të tregoj pamëshirshmërinë e saj ndaj këtyre dhe në këtë drejtim do të vetëdijsohen një ditë se sa e pamëshirshme do të jetë ndaj tyre PVD dhe sa do t'i nënshtrojë në masë konsiderueshme sa nuk do të mund të çohen në këmbë. Se në Mustafa, si shëndi zhjithën të fundit ndërmarjes publike Moravica, u protesta tyre ka qenë rënë makinerit e gjithë ndërmarjes, kanë zvërkuar në borë në kumës së Preshevës një gjithë tjilë që ka ndohë ka prerë të parë në kumën Preshevës. Është një proces që do kujdes konsiderueshëm për zgjidhjen e këtij problemi. Unë kujtoj se nuk janë gatshëm dhe nuk treguan gatishmëri dhe dije për ta zgjidhur problemin në seancën e fundit kuvendit komunal kur punëtorët e ndërmarrjes publike Moravica ishin para objektit komunës me gjithë makinerinë që kanë. Në këtë drejtim është shumë e vërtetë se kuvendi komunal vendos për udhëhecin, për organin punëdrejtues, për drejtorin institucion, është e drejtë ligjore, por të drejtat ligjore duhet sinkronizuar dhe duhet përshtatur me ambientin, rrethin dhe situatën. Dhe këtë drejtim ata nuk ishin gatshëm që këtë ta përshtasin me situatën, sepse dhe këta punëtorë të ndërmarrjes publike Moravica janë pjesë e qytetërimit Preshevar. Dhe këta punëtorë janë pjesë votuese, elektor i gjitha subjekteve politike. Ka prej tyre që janë në të radhitur në njërin, të tjerë në tjetrin, të tretët në partinë politike të tretë, kështu me radhë. Por, pse të mos merret mendimi edhe i punëtorëve të ndërmarrjes Moravica, sepse jo gjithçka mund të vendos kuvendi komunal. Ai mund ta përdor këtë drejt, por punëtorët të ndërmarrjes publike Moravica tani do ta vlerësojnë se është në formë të cenzurës dhe diktaturës. Prandaj të ushtrosh cenzurë dhe diktaturë ndaj punëtorëve tu, ndaj punëtorëve të cilët janë më të diskriminuarit në ndërmarrjet publike të komunës Preshevës, punëtorët cilët janë mbase në kushte më të vështira, ekstreme të punës së tyre dhe të mos vlerësohet dhe mendimi i tyre, padyshim se është një gabim që ka ndodhur në ndërmarrje në kuvendin komunal dhe në këtë rast edhe përkundër asaj se e futën në pikë rendi ditës për trajtimin e saj, por dukurit problemet që vendosen në tavolin dhe ato që vehen në shqyrtim, duhet ditë me i zgjidhë. Jo vetëm me ndu dhe me bosh karavina shkrolla në letër, por detyrën duhet me nisë dhe me zgjidhë deri në fund rezultati me edhën. Dhe këtë drejtim, ata edhe për kundër asaj se kanë qenë gatshëm të shkarkojnë drejtorin ndërmarrjes publike Moravica dhe të emrojnë tjetrin, nuk kanë guxuar më shku deri në fund, politika do guxim. Politika do guxim. Ju të ikësh, ju të strukesh. Nuk guxon të strukesh. Ose të merë kohë, mendoj, si që janë tuk e mendu që 2 muaj për 20 vend kryetar komune. Koalicioni PVD APN me 21 këshilltar në të njëjtën kohë kanë zgjedhë. Edhe kanë zgjedhë kryetarin e komunës, këshillin komunal dhe zëvendës kryetarin e komunës. Ndërsa këta kanë sikur 22 këshilltar. Por janë 22 partner koalicionit. Nuk mund të zgjidhin edhe zgjidhin zëvendës kryetarin e komunës. Një zëvendës kryetar, një i propozuar i cili rrisi me laqe kuvend dhe pret, sikur se dhe elpra që pret pren. Po e mërohu, se të mos e mërohet.
pse të mos e mbrohet? 22 partnerë koalicionit janë aty dhe mos me mund me zgjedh. Kjo është absolutisht skandaloze. Dhe në këtë drejtim, një paaftësi e kanë tregu ky kuvend komunal, natyrisht ata që janë pjesë të përgjegjësisë udhëheqjes kuvendit komunal në zgjedhjen e problemit të ndërmarrjes publike Moravica. Sepse jo gjithmonë mund të vendosësh me fuqin dhe me forcën tënde. Po me qenë në vullnetin e politik të Beogradit, kur një kryetar komune shqiptar s'ta lënë as Preshevas Bojanoc, kur një këshilltar shqiptar nuk ta lënë as Preshevas Bojanoc as Medvej. Por është pjesë ligjore dhe në këtë drejtim nuk guxon zbatoj këtë diktaturë sepse shohin dhe ndërkombëtarët. Dhe këtu nuk guxon zbatosh diktaturën kundër vullnetit politik të punëtorëve të një ndërmarrje të vendosësh në lidhje me një drejtor për cilin ata nuk kanë pëlqimin. Prandaj jo që po e ndalon problemin, por po e nxit akoma më tepër dhe nxitës të kësaj dhe përgjegjës të kësaj do të jenë vetë këshilltarët, partnerët e koalicionit, 22 prej tyre në kuvendin komunal të komunës Preshevë. Më kujtoj se nën kryetari partisë këtë tha, po me gjitha te, po nënvizoj edhe një herë. Mbledhjet në gjitha nëndegët e Partisë Demokratike Shqiptare kanë qenë të organizuar në 25 nëndegë teritorit komunës Preshev. Këta 10 këshiltarë nga gravitojnë, nga nëndegët që gravitojnë në kuvendin komunal, me vendimin si pas statutit Partisë Demokratike Shqiptare të kuvendeve të nëndegëve janë të përjashtuar nga partia. E drejtë e tyre ka qenë që të bëjnë ankesë si pas statutit kryesisë përgjeshme të partisë në lidhje me vendimin e nëndegës. Dhe momenti që nuk ka pas asnjë ankesë nga asnjëri prej tyre, se me plot dashamirësi dhe dashuri të madhe kanë pritur largimin e tyre nga partia, kryesia përgjeshme e Partisë Demokratike Shqiptare ka miratuar vendimet e nëndegëve. Dhe këtë drejtim përveç këtyre nëndegëve, ne kemi zhvilluar bashkëbisedime dhe mbledhje edhe nëpër nëndegët e tjera dhe këto nëndegët e tjera përfshi dhe nëndegën nga gravitojnë këshilltarët, kërkojnë këthimin në mandateve Partisë Demokratike Shqiptare. Sepse Partia Demokratike Shqiptare në listën e saj në zgjedhjet e lokale të prillit vitit kaluar ka pasur 38 kandidat, 14-ve të parë i është verifiku mandati, ndërsa dhe 24 të tjeri kemi në pritje. Nëse këta nuk janë të gatshëm dhe po tregojnë paga dëshmëri për të u bindë organeve partisë, qëndrimeve të partisë dhe vijës partisë, atëherë duhet të japin mandatet në mënyrë që këshilltarët e radhës të marrin mandatet dhe të funksionojë Partia Demokratike Shqiptare ashtu siç ka funksionuar gjithmonë. Po megjithatë, ky është sesion që kemi mbaruar si aktivitet në këtë fush, patyshim se edhe nga nëndegët ka pas propozime të numërta për të vazhduar aktivitetet tjera, por në një mbledhje të radhës, kryesisë përgjithshme të partisë, do të bëjmë analizën e këtyre vizitave në përgjitha nëndegët dhe do ndërtojmë strategjinë e veprimit. Partia Demokratike Shqiptare do të vazhdojë së vepruari. Do të vazhdojë së vepruari pafundësisht. Këtë po e them sepse që nga themelimi i saj në vitet 90-ta nuk është ndaluar kur edhe në raste dhe situata dhe më të rënda nuk do ndalet edhe tani. Ky është një mikroproblem i Partisë Demokratike Shqiptare, anis pse dikush përpiqet ta paraqesë si makro problem, por është shumë i ulët. Problem cilin e zgjidhim absolutisht lehtësisht dhe pozitivisht për partinë. Prandaj do të kemi dhe aktivitete të tjera.